Goran Cekov është ambasadori i Maqenis në Japoni. Ati është dhënë 5 dita fat për të këthyër urgentesh në shkup për shak të një skandali seksual që e konstatoj Komisionit Disiplinor i Ministrisë Jashme. Nga zyra e presidentit konfirmuat vendimi për televizionin 21. Ju njoftojmë se ambasadori Goran Seko është dërhequr nga posti i ambasadorit në Japoni, i akredituar në Republikën e Koreas, me kërkesë të Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në përputhje me ligjin për punë të jashtme, thonë nga kabineti i presidentit Sevo Pendarovski. Por procedurën e nisur për tërheqjen e tij të parakoshme, së dar syet e saj, kabineti i referohet Ministrisë së Jashtme. Përndryshe, media shkruajnë se atë kanë denoncuar dy femra që kanë punuar me të në ambasadën në Tokio ankesa për mobbing dhe ngacim seksual të denoncuara nga një diplomat e Maqedonase dhe një shtetase japoneze e cila përkohësisht ka punuar në projekte të kulturës në ambasadën e Maqedonisë. Ambasadori Goran Cakov është diplomat karriere në Ministrinë e Jashtme që nga viti 1996 ai shërbeu në misionin e NATO-s në Bruksel që nga viti 2003 deri në 2007 nga viti 2010 dhe në 2014 në ambasadën në Oslo të Norvegjis dhe në vitin 2019 ishte ushtrues dhe tyre shefi misionit e NATO-s në Bruxelles.